pas një pune dhe angazhimi të palodhur të një jetet të ti, dje kanë ruar jetë mësuesi veteran, antari kryesisë pajtimeve të gjaqeve dhe ishë veprimtari palodhur i çështjes atëdhëtare Nazmi Kulloni. Për veprën dhe jetën e këtij veprimtari ka folur njëri ndër antarët e këtij këshilli, Mulla Feta Bekolli, i cili ka vlerësuar lart këtë figurë të çështjes atëdhëtare, e veçanërisht në shërbim të atëdheut, duke qenë mësues veteran e njëherit edhe njëri ndër pajtuesit e shumë të gjaqeve anë kënd Kosovës. Kurse për veprën dhe jo vetëm si pajtuesi gjaqeve, por edhe si njëri që diti të jetë i palodhur në punën atëdhëtare, ka folur profesor doktor Muhammed Rukiqi, kryetari i Këshillit Qendror të Kosovës për pajtim të gjaqeve, duke vlerësuar lart figurën patriotike të Nazmi Kullonit si pajtuesi gjaqeve, nismëtar dhe veprimtar i angazhimeve të njohura atëdhëtare, më pastaj i aktiviteteve siç ishin familja mban familjen dhe në përgatitje të luftës për liri, mësues veteran dhe personalitet që i ka dhënë shumë Republikës së Kosovës. Në këtë takim prezantoi dhe Mulla Xhevat Kryziu dhe shumë intelektual të ardhur nga gjithë Kosova. Ai u varros me nderime të larta në varrezat e qytetit të Prizrenit.